Si sot një vit më parë, gjithë Kosova kishte një situatë feste lehtësimi e shpresë. Qytetarët votuan për t'i dhënë shumicën absolute të parlamentit dy forcave opozitare që ishin paraqitur para njerëzve me mesazhin e ndryshimit. Shqiptarët e Kosovës votuan për Albin Kurtin dhe Vjosa Osmanin që ishin krerët e dy ekipeve të vetëvendosjes dhe lidhjes demokratike. Një atmosferë e cila u përkthye në një ndryshim epokal jo vetëm në Kosovë, por edhe rajon. Si sinjali ardhjes së një klase të re politike, një gjenerate që nuk ka qenë në qeverisje që prej 99-s, duke përfaqësuar edhe atë brez që kishte lindur pas çlirimit të Kosovës. Ditët e para ishin shpresë dhënëse. Sinjalet ishin optimiste dhe shpresa e njerëzve për ndryshim duke se ishte zgjuar, por sapo nisën negociatat për formimin e qeverisë sa Mustafa drejtuesi Titis i LDK-s më njanoi Vjosa Osmanin dhe hyri vetë në negociatat me Albin Kurtin, ku për 45 ditë lodhi opinionin publik, vrau durimin dhe ngulfati shpresën e qytetarëve që votuan me 6 tetor. Më në fund u arrit të ngrihej qeveria Albin Kurtit një kabinet i cili në përgjithësi përfaqësonte dhe sillte si imazh një grup të rinj politikanësh, por ai kabinet nuk zgjati de jure as 100 ditë pasi qëndroi në punë vetëm 50 ditë. Pas 50 ditëve Isa Mustafa inicioi një mocion mosbesimi ndaj qeverisë së partisë së tij koalicion me vetëvendosjen dhe errëzoi me votat e Hashim Thaçit, Ramush Aradinaj dhe listës serbe që u rikthye në qeverinë e Abdullah Hotit me statusin e fuqishëm të faktorit kontrollues. Me 6 tetor populli votuan për ta nxjerrë nga dera e drejtimit vendit qeverisjen e vjetër të Hashim Thaçit, Ramush Aradinaj, Fatmir Limaj dhe listës serbe, por Isa Mustafa errëzoi këtë vendim popullor duke i futur nga penxheria si Hashimin, Ramushin apo listën serbe. Një vit pas zgjedhjeve parlamentare të 6 tetorit 2019, ku lëvizja vetëvendosje doli forcë parë dhe pas shumë vështirësi shekohet gjatë arriti të formonte koalicionin qeverisës me LDK-n, ka reaguar kryeparlamentarja Vjosa Osmani. Sipas Osmanit, më e votuara e 6 tetorit 2019 së bashku me Albin Kurtin, sot pas një viti, ajo thotë se vullneti i qytetarëve të Kosovës është përdhosur. Kosova frymon me pamjen e zymt si atë të para 6 tetorit, e cila ka tjetërsuar vullnetin qytetar dhe ka instaluar një qeveri e cila jo vetëm që nuk e përfaqëson vullnetin e qytetarëve të vendit për ndryshim, por është e vendosur që të kundërvihet atyre, si për t'u treguar se vota e tyre është e pavlerë, se ata mund vendosin të bëjnë qeveri e marrin vendime për vendin pavarësisht vullnetit qytetar, thotë Osmani. Partia Albin Kurtit ka ndarë përfundimisht shapin nga sheqeri duke deklaruar se nuk do të ketë koalicion me Partinë Demokratike të Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit. Alburena Haxhiu nga lëvizja vetëvendosje deklaroi se kërkesa për nënshkrim të mocionit mosbesimit nuk ka të bëjë me heqjen e vijave të kuqe ndaj PDK-s. Aktualisht jemi e vetmja opozitë në kuvend, ka thënë ajo teksa ka quajtur opozit false PDK-n, duke akuzuar se po gjen lloj-lloj arsyesh për të mos e nënshkruar mocionin e mosbesimit për qeverinë Hoti. Kërkesa për nënshkrimin e mocionit nuk ka të bëjë me heqjen e vijave të kuqe për PDK-n, ne nuk bëjmë koalicion me këtë PDK, ka thënë ajo në një konferencë për mediat. Në një vitori në zgjedhjeve të fundit të përgjithshme ku vetëvendosja doli e para. Debati që ka përfshirë përfaqësuesit e Serbisë dhe drejtuesit e Kosovës dhe Shqipërisë ka sjellë së fundmi edhe reagimin e kreut të vetëvendosjes Albin Kurti. Përmes një postimi në rrjetet sociale, kreu i vetëvendosjes thotë se ata që merren me Vulin, që të mos merren me Vučić, teksa fajsojnë vetëm Slobodanin, bëjnë edhe dëm përveç se e kanë gabim. Duke i referuar kështu deklaratave të fundit të presidentit Thaçi, kryeministrit Hoti dhe homologut shqiptar të këtij të fundit Rama, duke kujtuar 20 vjetorin e rrëzimit të Miloševićit, Kurti thekson se 20 vjet më vonë sot në Serbi ka shumë më pak opozitë sesa në dekadën e diktaturës së Miloševićit. Aleksandr Vulin, ministri i mbrojtjes së Serbisë, ka hapur polemika pak ditë më parë nga një deklaratë e tij kundër Edi Ramës pas mbledhjes së qeverive të Kosovës së Shqipërisë në Tiranë, ku sulmoi kryeministrin shqiptar dhe i quajti shqiptarin më të madh sa të pashtoptanin. Vulin është një besnik dhe njëri i afërt i Vučićit, ka qenë në qeveri që prej kur partia e presidentit aktual të Serbisë erdhi në pushtet. Njeriu që flet për racën e pastër serbe është djali i një nëne rome e babai serb të Bosnjës që ka lindur në qytetin e vogël të Lazovnikut. Nuk është prej ardhja e tij familjare e përzier që e ka mbushur atë me urrejtje ndaj shqiptarëve, por karriera e tij politike. Vulin ishte vetëm 20 vjeç kur u bë numri 2 i partisë dhe 2 vjet më vonë u bë djali i preferuar i Mira Marković, gruas së Miloševićit që krijoi të majtën serbe, por nga një shtrig pak vjet më vonë djali gjysmë serbe, gjysmë rom në vitin 98 shkoi në prerin e Vojislav Šešeljit në Partinë Radikale, në krye të ashtu quajturës Lëvizje Socialiste. Vulin e Vučić sot janë shefat e Partisë Progresive Serbe, trashëgimtare së Partisë Radikale, por që sot po cilësohen nga perëndimorët si fytyra moderne e Serbisë së sotme. Sado që Vulin e Vučić mund të jenë reformuar, koka e tyre mbetet e modelet apo historitë që i kanë mësuar në zyrën e ftohtë të generalit Mirković, prallat e frikshme Mira Marković, apo idiotësit që qelbeshin era Shilvovic në tavernën radikale të Šešeljit dhe Tomislav Nikolićit. Komisioni Europiane dhe përmes raportit progresit që do të publikohet sot ka përsëritur qëndrimin e shprehur që në vitin 2018 se Kosova i ka përmbushur kushtet për liberalizim vizash dhe ka kërkuar që kjo të trajtohet si çështje urgjente në Këshillin e BE-s. Raporti konstaton gjithashtu se Kosova ka pasur progres të kufizuar në reformat e lidhura me BE-n, kryesisht për shkak të situatës jo të qëndrueshme politike me zgjedhje të jashtëzakonshme dhe dy ndërime qeverie, si dhe nevojës për përballje me pandeminë. Edhe pse i ka tërhequr vërejtje, komisioni vlerëson se kuvendi i Kosovës në legjislaturën e re ka pasur përmirësime sa i përket organizimit
zgjedhimit të punës. Sa I takon procesit zgjedhor, konstatojnë dobësi në procesin e numërimit të votave. Situata në veri të Kosovës vlerësohet si sfiduese, në veçanti sa I përket krimit të organizuar, korrupsionit dhe kushteve për lirinë të shprehjes. Në shumicën e fushave vlerësohet se Kosova ka bërë vetëm progres të kufizuar si në administratën publike ashtu edhe në sistemin gjyqësor. Ministri I Infrastrukturës Arban Abrashi ka raportuar para Komisionit Parlamentar të Bujqësisë ku është regjistruar një përplasje e fortë me deputetin e Lëvizjes Vetëvendosje Liburn Aliu rreth projektit të hekurudhave. Abrashi u drejtua Aliu duke I thënë se para vetes kishte një hartë të Serbisë për hekurudhat, e cila sipas tij nuk do të duhet ndodhte. Aliu reagoi duke I thënë se në hartë shkruan Republika e Kosovës, por se këtë hartë të marrë nga delegacioni I Kosovës e ka marrë me veten në Washington, që sipas tij janë rikthyer pa referim Republik. Duke folur për projektet e dakordsuara në marrëveshjen e arritur në SHBA më 4 shtator, Abrashi deklaroi se Bashkimi Evropian ka parapar projekte për hekurudhat nga jugu në veri, ndërsa Amerikanët sipas tij do të kujdesen për të rehabilituar rritjen e hekurudhave nga perëndimi në lindje. Tre viktima dhe 34 raste të reja me COVID-19, është ky bilanci I 24 orëve të fundit në Kosovë. Në këtë hartë kohor kanë fituar betejën me virusin 122 qytetarë, ndërkohë Ministri I Shëndetësisë Ilir Hasani ka ndarë lajmin se Maqedonia e Veriut ka miratuar propozimin e Komisionit për sëmundjet infektive për hapjen e kufive për Kosovën pa teste PCR. Administrata tatimore e Kosovës në bashkëpunim me doganën ka zhvilluar një aksion në Prishtinë në 7 lokacione me qëllim parandalimin dhe luftën e ekonomisë jo formale në sektorin e telefonave mobile, njohur ndryshe edhe si Mobishop. Ky fundi është vlerësuar me risk të lartë informaliteti. Gjatë këtij aksioni janë sekuestruar 46 aparat celular dhe tableta si mall pa dokumentacion. Gjatë këtij aksioni janë sekuestruar 46 aparat celular, tableta, si edhe mall me mungesë dokumentacioni. Para gjyqtares Merita Karaj, Fjolla Morina ka dhënë një tjetër dëshmi duke treguar se biznesmenin Fisnik Syla e ka të dashur dhe shton se janë gati për martesë. Deklaroi se fitim muajin e kam njohur para 3 muajsh dhe kam shoferin tim dhe të Fisnikut pasi ai punon për Fisnikun. Ndërsa me Fisnik Sylën jam njohur që herët dhe tani jemi të dashur, gati për martesë, por nuk e kam nxjerrë nëpër media duke e mbajtur privat. Dua të deklaroj se mund të jem edhe 7 zën pasi një test para prak më ka dalë pozitiv. Fjolla gjithashtu ka ftuar gjykatësin të mos u besojë mediave çfarë shkruajn dhe ka haruar fare që më parë kritikoi median që publikoi se ajo me biznesmenin ishin të lidhur. Duke thënë se ai është I martuar, ju po prishti familje. Ndërkohë 15 ditë pas qëndrimit në burg të dashurit të saj Fisnik Syla dhe shoferit Fitimuja, me kërkesë prokurorisë së Kuksit sot gjykata urdhëroi lirimin e tyre nga burgu, çka ka sjellë ribashkimin e çiftit të dashuruar në ambientet e shtëpisë me qira ku Fjolla Morina po qëndron aktualisht.